Pas rreth 20 vitesh në detyrën e kryetarit të fshatit Dobote në Bashkinë Shkodër, Gregor Pemën kanë shkarkuar pa vënë dieni. Pemaj tregon se vullin e zotëron ai si kryetari i fshatit dhe në këto 2 muaj që e kanë larguar ka frikën se mund të bëjnë veprime që pastaj përgjësia mund të bie mbi të. Ai parlamentaron se këtë çështje do të dërgojnë në gjykat. Mos na fusin në vëllavrasje ku un kryej detyrën dhe titrin me rrogën, thot Pemaj, sepse nuk duhet të fusë sherr në familje. Un si kryetari i fshatit do bëj jam me vullin gjat. Edhe kam shku me rrogën si kryetari i fshatit. Rroga s'm ka dal. Kam shku me rrogën tjetër, rroga s'ka dal. Jam këtë administrator i zonës edhe i kam thonë, në komunësi për një të rogë, si nuk nga dalë, edhe që më ka thonë, se e shturë me një kësh, nuk e përfitën me 51% popullit. Unë sot kam 60, unë di që a këtë 51% që. Po ajo në mentalitetet, i gjithë kujë, zlasin një gjithë kam. Unë sot kam 60 familje në vëtë. 60 familje në vëtë. Jo në barës me 150 përëm. Edhe unë e gëzaj drejtën e popullit tem se ka votu me këtin. Ma ka vënë vëtën, i vetë një kryplak në Republikë Shqipëni se janë votu me këtin. Nuk ka vëtë e kërshilët, e ka orë këtë familjat kanë votu tonë me këtin. Edhe e kam vëllin me këtin, jam kryplak i popullit. Edhe mu më kanë shkarku, pa më vëndë jeni. Se si është arsia, tek është arsia, e din vetë ta si kanë bo këtë punë. Po e mirat mirë, me në që këtu, në këtë gratë nuk është. Roga o këtë mujë si ka ikë, nga detyra. Për 2 mujë, më në banë disa letra. Disa letra. Në ata letra, në vullin në kam gjep. Se t'jene me 10 qërshorë. Për i dhe mojë kojë disa letra. Në ata letra, mund banë gjithkar, fond e shëgjifor, marrin e shëgjifor, të endre, shë mund banë gjithka. Në rrët bule e me 17 qërshorë, ose me 15 qërshorë, si së më barë zërë heq, se më kanë njëftu heq, se ku e më gjallë, më kanë pëjt heq, po kanë pëjt rogën, edhe njesër, mas njesër, din zavën të morin vullin. Edhe a fujtë të 12 për ju, me 15 për ju, vap, ose 25 muaj, vap, i ven vullë në ty. Unë, ka s'një ili këmë vunë, për me filmu këtë vullë, ta shojnë tonë bëtnisht, të njojnë edhe mu bëtnisht se ku shëmë, shua këj blau këtë jam, por është ta di në benet veci se kam bëjtë e këmë me benetit. Kam pas, i kam kjoj halë ati, por nuk ka s'një dhe loj halë, për shatin tëmë, për atë rrugën si më të në mujë aty, për me që një 700 metra, një nivelli. Mas në fusin vëvrasi, tajnë vëvrasi. Unë kryjë detyrin, e në më rogën. Që që e vëvrasi. Vëvrasi unë nuk du, se këllë do familje në sharë. Ne kam familje pa moshkuj. Po nuk du me po sharë familje se e me qimë e flokën. Pra ndaj. Edhe në kjo se ma bjen shkelesen për me shku, unë pashku në gjikat, letën në zarfin, dhe në gjikat dhe të qaj. A dhe të gëzaj drejtën të me të popritëm, apo nuk dhe të gëzaj drejtën të me të popritëm. Ndër të tjera, Pemaj thekson se gëzon bështetjen e banorëve të fshatit Dobote në njësinë anë Amalit.